Qytetarët grek kanë dalë nëpër rrugë në tre manifestime të mëdha për të protestuar kundër sulmeve të ekstremistëve të krahut të djathtë ndaj emigrantëve në këtë vend. Dhuna racore në Greqi është rritur ndjeshëm dhe shënjestra e saj janë emigrantët e huaj. Dy emigrant pakistanezë gjenden në spital pasi janë qelluar me thika në një demonstratë në periferi të Athinës. Njëri prej të plagosurve ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore. Sulmi ndodhi kur një automjet dhe një motociklet u ndalën përpara tyre dhe një grup njerëzish zbritën dhe sulmuan pakistanezët me thika. Që pas hyrjes në parlament të grupimit ekstremist neonazist Agimi Art në muajin qershor, janë raportuar rritje të numrit të sulmeve ndaj emigrantëve. Më parë gjatë këtij muaji një grup aktivistësh mes tyre dhe dy deputet sulmuan tezgat në një treg ambulantësh, ku sipas tyre tregtonin emigrantë të palishëm. Deputetët pretendonin se ishte detyrë e tyre të largonin shitësit e palishëm, në një kohë kur vendi ndodhet në krizë. Agimi Art ka shpërndar ushqim vetëm për qytetarët grek. Në një deklaratë në faqen e tyre në internet, thuhet se sulmet ndaj tregtarëve të rrugës që shesin pa leje do të vijojnë derisa autoritetet të bëjnë punën e tyre dhe të ndalin tregtinë e palishme të emigrantëve.